Shqiptarëve. Si, profesioni si profesion që e bon Bia, na si komb shqiptar nuk e akceptojmë. Me na, me gjithë respektin, me na u bo qika, me bo profesionin e tillë. Fakt është kjo, apet. Po, mi tho, Who jo, matters to qysh? me accept. Who Jo, matters? jo, as pak, as pak. Në qoftë se kjo bën provokime, bën për halalliko. veti, është jeta e Në qoftë se bjen dikush në gropë, nuk ish ka i bën. No. Si aty, neve kur Amo, a di qysh? Edhe për Dolcin e kom thonë, edhe kom thonë publikisht, në qoftë se Dolce ka pas me mu loj, nuk më zgjidh as të një pikë. Veç as gati doni, thëm halal koft. A di ko luja? Që kaq? Daj, mos bja pranu. Lojë naturale. Veç pa, Mos po, mos bja pranu shumë saj. Se vjen keq? A merë në pran, Se vjen keq? a merë në pran, i thash diga largo. Bro, e ke pranu 1100 herë në prem. Vetë sa tha Edi, vetë sa tha Edi. Edi tha nëse ti pranon, nëse ti bjen prej provokimit sojna, është faj joti jo i sojna. Rran, o bru, mos rraj. Afërsim bro, nëse ti pranon, Në pran. nëse ti pranon që kjo me ti në krevet, Si bogra lupën. Bro. E lupa bogrën. O, lebe këto fjalë, lebe këtë fjalor, man, fol, Fjalori fol, është fol shumë okej. pasër. Kër kontrolloj rranën tonë. Nëse ti e pranon afrimitetin, pre ke shembull, afrimitetin, nëse ti pranon afrimitetin e sojna, kjo s'ka faj. Për Kjo s'ka rrana. faj. Në pran nuk mu ka ndalu. Me zor kjo kërkun as të shkon as të shtrati, as në prehen, as kërkon hiç. Rran, le për respekt se mos u gjuj. Jo, ne uli kur rran. Mos rran. Rranat nuk i kam. unë. Gjithmonë trus, kush jete, trus. Trus po rrana. Nuk është mënyrë e bukur me Rran. fol. Rran. Nuk është mënyrë A e e bukur kupton me që rran? S'ke rren, po ke shembull, nëse unë e lo më mu në prehen kjo. Nëse unë e lo, unë e vetë kom faj, jo kjo. Se unë moj, mi janë ndalu prenin. Unë e kesh se sot erdh dishim më prani thash ik. Ani shumë i pas ke vepru, s'ko kërra prej provokimet sojna. Bravo të kohë. A ke vepru gjithë ashtu? E di çfarë bën? Jo, absolutisht jo. E. Sot i thash jo, jo, jo. Ndërkohë që Me ky ja respekt e pranon respektoj. gjitha Mo kësaj. ti provokon, po Dhe no. madje shansa edhe kur njifesh me Benin. Hajde gjuju Dhe tash tani e bën këtë Don't sjellje forget. kështu, Don't ndërkohë që forget. bën krevat ja dha gjithë Ah, you forget, you afrimitetin, have- akoma më personal se ç'duhet. I know what I Dhe është ky ai që sillet Ti në këtë lloj problem, si forme. provokon, baba, Dhe baba. zgjat debatin. Është një situatë Ti nuk ta delikate. rros Ti- kush ti- ja. Që po merrem Nuk ta jap shansë kërkush. Besoj. Shqiptari numër 1 në këtë lloj situate. Ka bullizimi. Pse s'ja rros kërkush? Ken provokim saj. Pse Nuk s'ja i do me rros se kërkush? kërkush nuk do më Pse komenton. pa lidhje? Kush Jo, nuk nuk jam të kundërshtu. Po çka e të fol? Jo. Po çka e të fol? Na rri me to. Prana atë e lejon me orra? Po jo, po mos thuj si arros kërkush, s'ta arros kërkush këtu. Provokim, o brut, kuptoni thash provokim nuk ta rros kërkush. You can't resist the temptation, qa ke? Nuk është aja, ti kapu që aty sa dush, nuk i dhej se unë e di për çka më të fol. Po unë provokoj edhe kush ti. Provokim, o brut, dhe tërë thash në provokim. A keni vesh a çka ka ndodhur me ju? Në Provokim. Teach him to resist. Kush? He can't resist at me. Absolutisht, se ta mirë. Ja, ja, si se kam dhënë shansën më ka myq, jo. Qysh s'ja ki dhënë shansën bre? Shansën me ik. Le bre. Le, ma Toni, çfarë nëse është Në që se ti e di. Në pranë se kam marrë, je vetë aty ku dështim, vetë e ke thonë, ti ik pishtrati, Deri ti ku unë më theshan du qesh. mu afru ti me E, mu, qa? jena okej. Me s'le dhon, po thotë që unë i kam marrë. Unë kam e drejtën morale mos me thonë, më Me thonë. lujt me të në fillim. Kuptoni gjanat. Nuk du m'ja dhon rëndësinë, qash. A mu më stuj s'ta rros kërkush. Ta ras kërkush në provokim, o i Jo në shuqe. provokime i bi. Në provokim kështë të Edhe në fol. provokime Tri i herë, bi. jo, në provokim s'ta ras. Sempre stoli gigante ku lujt E, me te. ti thu, ti e qet nivel, dikush ku thot nuk i kultura s'ta ras kërkush. Kurse thot kastravec qenë shall çka dush. Edhe ti Mas thu. dure vjen, jo. Edhe ti thu ik. Edhe ti thu ik. Edhe Ta ti shen e bën ofendon. vetën. Edhe ti ofendon. E bën Toni, vetën edhe me ti e fjalë. ke ofendu para me 100 herë. Ku? Hajde Edhe pa ti- me një shembull. Toni e ke Një ofendu. Pse jam shembull. çuna ditë të Një kupton Toni mos shembull, ofendo. një shembull, Pavarësisht qysh është, Ku janë kush është, faktet? mos Ku ofendo. janë faktet? Me su kap me Ku janë? bien Nuk që e kuptoj. është, me su kap me Zero. bien. Unë këto me jo. su kap me Je bien. gabim. Ti me së ngjy. Ti me së ngjy tash ti Edhe me ti të ngjy. Po po e di, po të kuptoj. Edhe po ti me të së ngjy. ngjy. Jo, s'jam të ngjy, jam Unë të kom dalë hak ty, edhe jam konë krenar që kom dalë, po ti të ngjy me një seni, të kop me një Jo, shkurtes, Toni, unë je të të kom kop me dalë një shkurtes, kur prej unë thash ditës nuk ta parë ras, që ti s'ki se ti dash. provokon. Edhe nuk e jep shansën, e Po, po, kupton? pse pe sillesh keq ti me të E shtata e shta tham, ti të nuk ta tham. Ti ki thonë Jo. që bija Qa? është një që ti me kesh mas shumë, ti dhe Po. disponon mas shumë ti. Po. Pse pi kthehesh keq? Jo, nuk du më sill se sillet keq. Po ani po Nuk më du me bë- ase, po jo. Pse po bëhesh ti qashtu? Nuk po du më bo. Është i Kur të njëjti dikush i pa sankcione me kulturë, unë e kushtrimin, që tash ti edhe me foli. thonë Nëse unë kushtrimin, nuk ka foli, thonë po kushtrimi më s'kam quni për pëlqen më do. për sasen, s'kam pëlqen për sasen edhe unë tash nuk O sjell sa keq me këtu ku gjo, kushtrimin. oj sasa, ju dy bëni që dënë, nuk u më interesoni. Jo, po na jena të sjell mirë njëri me tjetrin. Me një tjetrin, edhe kushën e respektoj shumë, edhe ty të respektoj. Edhe unë ty të respektoj Por, shumë. te Edhe bija, mua dita kur kum ja nuk e donë, po dini, këtu edhe faleminderit nuk i që po takon një një fjalë, që e qu me fol nuk për mua. takon oj sasa, se Unë unë nuk jam gabim. ka dal ty kundër, jam ka dal fjalës që e ka i thu. Çfarë jam të fjale, dalë u ty kapet ti një kundër. fjalë që ke gabim edhe ta shpjegova. Nëse Okej, nuk do me këto janë kuptu jo. provokime. A boni ti provokime, a është e ishme? Kuj? Kushtrimit. Po kësha? Po asu s'kum ra. Ai thash sot deshti mu në pranë tash ju. Okej. Më thatë pa kulturë, pa si, pa si, kja kur nuk ja jep egon, kja të shohë. Është e Dhe me vërtetë. që erdh me këcy. Provokim. Ga, veç pak për fund me qetë, kuptohemi. Kësaj, kur nuk ja jep afirmitetin, kjo të shohë. Brut është fakt. Te unë po, te tjetë nuk e di. Po flas te vetja. Te Kur unë nuk ja jep- bija e den deri ku ma Një afrohet sa- mu. një sallat Besoj si që e që den. bo. Nga. A e den? Një sallat që se... Budale nuk jam. Veç pak, Unë jo, e jo, di jo. limita im. Kur ti hape Jo, dora, jo, jo, jo. Akoma Zabe. meri me mashtru. His hape dora për diçka. Një sallat nuk ja He bona. was talking sexually Sallat about nuk ja how bona he me felt. kohë. A di që më tha? Ky e pranon Ta ti qështu, qështu, qështu. Ky bën debat. Ballni mo me çdo zanë, zonë kishte ja bon. Kemi të ja bo këtë banorë. E dim, e dim që dhe ja ki bo gjef. Edhe për na bo Po krejt pse të ongër ti e ko- qu. pse Ti e qu edhe ja negativitet? ki bo buken. Po po, Edhe të kom thonë bravo Toni. He opened sexual demo with me how he would Why you make I stay there? I make him to talk. I want him to hape, hape, because he called me ignorant. He called me this, this, this. Me and him, we finished long time ago. He's so stupid. He talk about how. Se bën sikur që ja var bijës, ndërkohë që ky po ja var shumë bijës. Ai është mashtrues. Are you sure he don't go out? I go out. I go out. If he don't go, I take Banore who go out and I go, hello, we go together, bashk, in prime, live. You can, nobody can say to me, wait, Bia, change your mind. No, no, I do it live. I go out. Unika te shtëpia direct. If this Castraves don't go home. This Castraves. He finished the loje. We, me Benita nuk punime, me mu nuk punime. What he's doing now? Sa ja, shefi sa i kuzhinës a? Unë e bëj se më ndje shpirti. Thonë jo që kjo është shembull për popullin shqiptar, femra shqiptar. Edhe u kap sasa, se thash nuk ta rros kërkush. Amo qa po thot Alba e ka me drejtë, se prapë se prapë jap hapësirë. Jo. Yes, po. Hapësirë, jo. Për të Hapësirë, kitë banor, po. jo. Hapësira është e provokimi, nuk i jap. Unë hapësirë do të thotë që jap një gotuj, kur ta Jo hapësira është të tonit, ti një sot po folëm ma vonë se Jo, gabim një. tash jena... Janë video. Okej, okej. Ose për një boj, jo për të bërë probleme të tjera ime, dhe unë ja hap derën bijës, derën shtëpisë. Amanet lene këtë temë ose e bëhet e lehtë në O bro, të thom që jap hapësirë bijës, po s'është e logjikshme. Jap. Jo. Jap. Ku unë i bëj buk krajve këtë njëjtë jeni për mua. Jo ma ti ma i kulturu mi e këtë Po le. Se të të si i kulturu, se veto pa kulturu me. O jo, jam i ti egon në mënyrë profesionale. Shkurt, nëse nuk jap afirmitet, shoh. Qartë. Muna, si kam bën hiç. S'du mi dhënë edhe kam. Unë jap i kejt hapësirë këtu. Që do nuk e kuptojnë, se ne jemi mirë me kejt. Unë banor janë krejt. Jo mëre kjo djalë është, kjo është shumë djalë i mirë, po Provokim nuk jap. Po që që Edi foli korrekt. Po, që se edhe jo pak. I një mul në gjestet sojna dhe jo një pak gabim. Jo, bro, nuk e ngul. Unë për vetë një mik. Kjo, kjo mu më afru, mu më kopin tjerqet. Jo, a di pse? Po, kume, A di shko të masë? A di ko gabimi? A di ko... Geti shnoll. Brut, nga, a di ko gabimi të masë që nuk viktimizohet? Mu më ka grejkja zhag, hajde këtu po Po, du. se ti i lisht me të mrejtë është Jo, nuk kom dash me dal viktim se nuk kam çfarë dal viktim. Nëse kjo nuk e kupton, kjo bjen grupën e vet, o brut. Ta shohë ta qes të pyetjen. Qysh e jep ti përgjigjen me vetë për Oh, you see, you see, that's why he's mad on you. He's mërzit me ti. Se ja themi të vërtetën sy. I told him, Alba, I have his, me, my problem with. with her but she say things vërtet. Edhe lap, lap, a është e vërtet që në rast se dikush më drejtohet mua me diçka negative, në rast se unë i kthehem, jam unë ajo që po i lej udhë ta zgjasë me mu, jam Ti po ja unë hap derën, fajtore. ti po ja hap derën. Nuk mundet unë, unë t'ja zgjas e pastaj ti them mos u merr me mu se po më bën e po më bën. A bën veç pak, veç pak. Apo jo, Labi? Ashtu është, pajtohem me ty plotësisht. Edhe unë vetë. Shuj, shuj. Ludolli, erë në dhomën e rrëfimeve. Thank you. We don't need him here. Ashtu është. Tani në rast se bia provokon, dhe tjerët bien pre provokimit dhe ja zgjasin, është faj tjerëve. Që pastaj thon bia po na shqetëson. Se bia nuk është budallaç, asnjë nga ne nuk jemi budalli. Rast se dikush na e ndërpre, Nëse ndodhe kundër Po je ti më që ja ke lënë hapësirën intime. Po ja je ti që ja ke lënë hapësirën intime. Je ti që i bën provokime intime. Je ti që ja lejon ngrohtësinë asaj. Nuk i shkojnë me gjyks edhe me mudesh edhe me thom hajde, jo. Si tash ke bo prom natën në krevet me ta? Jo, do di sot, do di sot edhe mbrëm. Si tash ke bo prom natën me ta? Sot edhe mbrëm. Jo. Po burr, pranoj. Bash burr, mama. Bash të Na thuj po makona. E jo, në vesh mi fol, e qata. Ja, ja, tash, e, ke filozofia, ke filozofia, kja foli për qa është seksualiteti. Nuk e folën që atë kësha bo. Fola për seksualitet shumë tematik e punës saj. E unë e him këtu edhe për muzikë edhe për Se nuk disa. të pëlqen, mos fol. Jo, breton se nuk është puna e kësajnë ata që kjo thej ke punë se ishe konti për një mu, Jo. e kishe e bëjt shto. Ja, vjen mas dy ore kemi po vet, ka marrë vet, se kohë ti kemi shto. Emocionalisht, këtë sallatës që bona e këtë shonë, pa kulturë. Le, nuk i dhej nuk. Sa dush, me mashkull janë, sa dush bëj. Tja, Fal, fal, vjen mas fal. meje, unë nuk shkoj mas sajna. Qash, Fal, fal, Pa fal. ku m'jep zemrën bukel, s'po ta jep i shkrem. I don't, nuk ngoj për mas. I'm not, ti ngon të unë. Une? A e sigurt? 100%. A e sigurt? Blok, të lutëm, mos hajde. Të lutëm, No, no, I told you mos hajde many times. kur një, Many times. you know, Tony, Tony, Tony. Falso, No, I hipokrit. don't. Hipokrit ti. Kulmi hipokrit je ti. Shumë. Kulmi hipokrit. Ti je kulmi hipokrit, po, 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 ti je. Vjen. Fiks ti je. It's your Ti je, style. mos fol pa lidhje. It's your style. Qetëso, karamel, Afirmitet, edhe qetëso. no afirmitet, bo, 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 bo. Askush nuk të beson. Ty ju, ty ju. Ti, ti, askush nuk të beson. Even you, love. I don't give you what do you want. Please. S'ka nevojë për nothing nga ti. Asuni ju. O vla, Asun- ti je useless. Loser I you. cannot even use you. Bro, I can never use you because ti je useless. Ti je useless. Ke u, You e, don't understand English. He's level zero. Apo bisedoni, apo bisedoni fenomenin e Ko Karolinës. bisedon me tjetë me mu paq, me në vërtet Po e pse ki. më thira atëherë? Qa o bre? Po a pse Çka jam po don out? bre, çka po don? Po a pse jam out? Çka Për po çfarë mendon arsye jam bre out? shpirt që tik mundesh truni jot mu me më qit pi A vetit. pse që jam out? Po nuk ka lidhje më diti kjo sa po më the që jam out. Nuk jam, unë po të pyes nuk pse i jam du out. njerëzit që i rasën temat në punë të tjetër kuj, që kjo është? Në rast se unë kam një bisedim me një femër tjetër, Pi këtu i ban atje, Jo. pi atje i ban atje. Diti, a vim edhe ne të ty flasim gjërat tona? Me Ama, ty? ama tuja, ti Po, edhe unë me Se bijën, s'ja u lejoj unë me fol edhe për unë me tjerë. bijën, muhabetin e bijës, jo të komshiut. Unë u kapa vetëm për djalin. Tani, pse ti u kape ndërkohë Diku, që unë ja, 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 diku- ja, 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 Ajpe. ja, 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 dikush me më Jo, ofendu shumë mu mirë. ato, Çfarë të ofendova? Kë? Kë e ofendova? unë e kisha vetëm, Kë e ofendova? veç pak, unë e kisha Kë e drejt për, ofendova? për Lutem me Tonin. dorë më jo, me dorë. Kë e ofendova? Me fjalë po. Kam përfunduar Olga. Me kë e ofendova? Vërtet, mos vërtet. Unë i Se fola realitetin e fenomenit dhe të bëra pyetje. Mos më A kam të intereson drejtën unë të realiteti. bëj pyetje ty? Jo për hapësirën personale, për fenomenin e tavolinës Jo, pyeta. jo, se s'më Nuk pyeta intereson. për, po të intereson se dhe ju e përfshin vetë të parën. Intereson. Tema, Olga. Që jo, Ti ja, që, u budalla apo ta shikon bën që budalla jo me në zor? prezent, s'do me thonë që unë i ngoj. Ti ti, a ishe ti, a ishe po diskutoj edhe fenomenin e tavolinës, pse po i ik bisedës tani? Diti, pse po i ik bisedës? Pa e ngatroni pak dyshin me pesën. Me Bian, po flisja personalisht me Bian. Me ty, fola për fenomenin e tavolinës që ishin bashkë pjesëmarrës. Edhe tani po i largohesh bisedës. I rrit pak standard. Ore ti ai ma kthen muhabetin sikur unë me Ditin po bisedoja hapësirën personale të dikujt tjetër. Unë me Ditin nuk e kam biseduar hapësirën personale të dikujt tjetër. Fund ditës, na jena krejt kundërshtar. Vlla, kam me du në shpirt, po s'kam që me pa më mirë si një. Edhe ky, qashtu, e du. Do më thonë, por se jena kundërshtar, shumë jena të sjell perfekt me ta. Për së tepri dashur. Se po të bëj be, ti shikon në portal tjetër puna. Ti, si shqiptare, në portal tënde. E me që kaq kapacitet gjuhës. O zot, o zot, çka të kishin. O zot, o zot, o zot, o zot, këta të njofur, këta njofin, këtë ropa i njësë këta janë rasistë. Ja, Po, ja, ja, realisht edhe Ja, Bia na na ka vlerësu për këtë gjë, që e kemi pranu edhe e kemi... Ja, me sjellën ty, ja, ja, fuck you, e më ta nxjerr gishtin në vlerësim. Ata i ka që e tregon karakterin e vet. Po që e ka pranu realitetin që ne jo. Shife, e ka pranu Halal realitetin që qoftë kemi mirëprit. E ka pranu realitetin që ne Ki kemi njerëz mirëprit. më të butë si të Kosovës e të Shqipërisë për të huj, o burr. Po shka më koni huj për kur sjellët kjo gabim? Na nëse kishëm fol vetë shqip me to, ajo sot nuk ish konë këto. Kur, harroje! Kur, kur, Bravo, jo e keni bo Na, madh. Jo e na keni tu e bo madh. përkro, tu ja bo translate fjalët edhe kjo është okej. Grazie mille. Kjo këtu never. Shife, do të bëj një pyetje. Qanin, Qa është më e e rrit, e rrit, e rrit, ku të rritet. Do të bëj një pyetje. Qa është me rëndësi? Është me rëndësi thjesht konkurenca këtu apo është njëri me bisedu me njëri Që, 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 diçka çfarë me të u thonë? marrë vesh? Tash ke ti kthen Çfarë të thonë, temat. çfarë të thonë, çfarë të thonë? Qysh të ka qef kjo? Çfarë të thonë? Se unë realisht do të jemi konkurencë këtu. Po jemi, Ama unë po kam qef do të njoh realisht Edhe unë qa është në rregull, edhe në rregull. Po ti me gjithë shpirtë me zemër i të kontribu për me kalu një kohë, i të dhonë shumë dije, i të dhonë vlerë shumë. Ti të dhonë shumë për mu, i të dhonë shumë për mu. Haj gara, haj gara. Unë nuk po di çfarë vlera të dhonë kjo. Çfarë vlera kjo të dhonë popullit shqiptar? Çfarë shembulli? Çfarë shembulli o t'i dhonë? Çfarë shembulli o t'i dhonë që kjo femër popullit shqiptar? Por sot e kam të një shembull. Luta. Një shembull kam të Qito, Amanet e ki. qito, me Kam të një shembull. Me ju gjujt këtina, atina, e kështu, shko, shembull. Kallzoma ti, kallzoma ti sta. Pra kjo është pjesë tjetër, po. Po, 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 na binot, na binot, ti, ti, na jena të obligum, Me respektu. që, o charity show, me kallzu një farë vlerë popullit, me kallzu një fjalë të mirë, o, ludo tha që fjalë, su ti se tha sot me energji, kjo, o, Arbenita, që shko stil, Unë që ko këndova. guxim, që shko këndova, këto janë vlera. Çfarë vlera të thonë që kjo? Edhe kjo i ka disa momente të veta. Po përfaqëson vetën, por nuk përfaqëson. Gabimin, gabimin. Gabimin, atë s'fitoj, atë s'kime po. Ky po Ose fliste, nuk ka lidhje për me shqiptarë, përfaqëson vetën e veta se s'ka ardhur me të dhënë vlera për Normalisht tjerë. na jena Ja, bri aty, o. A e nisi ti me këtu sot, a? A e nisi me këtu? A e nisi? A pasi kënu për vete? Ti pasi kënu sot për vete? Noti. Ne, a ki kënu sot? Ki kënu Po për jo, vete? unë e kum shfosh disa ne kum përfaqësu vetën në mënyrën më të mirë të mundshme që është Grazie! Vetën. Bravo! Vetën. Po, po, po. Jo kombin, jo kombin. Vetën. ky tha që qa mesazhi japi po. Çfarë mesazhi ja dhan ja i dhe publikës kur ja nisti me kënu, me këtë zot bukur. Për mesazhin çfarë përcjellim, jo që përfaqësojmë, këtë po them. Po jo se Ja, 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 Ky ja. tha ajo Që qa knova. mesazhi jepi popullit, me gjërat që bën ajo këtu. Çfarë mesazhi? Po, çfarë mesazhi? Vetë vetën more se jemi njerëz Qa të to që ndryshëm, more ja se japi na që se se di të as japja qysh e ajo morë. mesazh të përfaqësoj diçka, është vetë vetja mor zotri, pse duhet kjo Nuk e patjetër kishte të në aspektin prekë e njerëzit e tjerë. Ai po thotë çfarë vlera shjep, si e shef publiku Po pra, dhe po çfarë përfaqëson pyetjen ajo e si vet. femër. Unë e pyetjen e qita, mendimi jam. Ajo është vetvetja ne Po mendimi, mendimi, mendimi. Ka përgjigje si ja. Mendimi. Ky Po pyet lëre ka. me përgjigjet ajo. Po, pyetje bën, nuk bën ofendim. Gabim je. Jep juve, ai e ka se Je kërcese, total ju gabim. afroj Je dhe ju shumë provokon. out. E dim gjithë se ku doni me Au, dalë. mos u ju. ka provoku, Ai mos ka opinionin e vet, nuk do të thotë që kjo tani duhet Gabim. përkufizohet. Rregull, Jo, në patjetër, rregull, shumë çfarë? bukur është. Hajde në rregull për Biseda rregull. ka okej, rrjedh të rregull, hajde. kultura, kurse kjo e ka shoh labin nëna jote Asnjë është nga ne del. nuk ka të njëjtën Kjo ka kulturë, degradu, se nuk gjithë kena jemi degradu. Kemi me larg, mos hape këtë biseda, o, Se o të dobe.